O veç edhe ka ardhë një doktorish, ma ka bo shkëm banjo, edhe ulën shole edhe jepi, edhe në zorë sikur me kry nevojën e madhe, edhe bjen beba në kanal, e ki ma letë, se për ndryshe s'munësh. 8 deri 9 cm e hapur. Edhe më ka qu direkt nalt të salla e lindjes. Edhe ato veç kum prit, më kanë thonë veç dush me prit, dush me prit, dush me prit, derisa të bjen beba në kanal të lindjes, dush me prit, as nuk të kanë tregu që dush me bo naj se, ose naj diçka. Jo, veç prit, dush me prit, dush me prit, edhe prej ora 11:30 kum shku të salla lindjes, deri në ora 3, s'të kanë marrë parasysh kurkush. A s'kanë të regu të paktën qysh me nejt, se mundet me konë rrezik për bebën edhe Jo, në mënyra fillim, qysh re. deri në 3 jo, në 3 ora, unë veç jam kam me dhimë, 9 cm janë dhimë të lindjes, janë dhimë tepër të mëdha. 3 ora më kanë qu me kontrollu, edhe ma kanë shpërthy ujin e bebës, edhe më kanë lanë që ashtu me prit, dush me prit hala, veç prit, hala beba nuk i gati, hala beba s'ka ra në kanal, dush me prit, të në kohën që ashtu të kanë thonë. Deri në ora 6 mëngjes, kanë qu prap Do me me thonë në ora 3 mas dite, Në ora e kanë 3, jo, në mëngjesit, në ora 3 Mëngjes. mëngjesit, po, 3 orë, pastaj beba ka qëndru pa ujë. Po. Në ora 6, prap më kanë kontrollu, më kanë thonë që dush me, e kanë shpërthy prap ujin, prap ka dal ujë bebës, edhe prap më kanë lanë që ashtu, kanë bo CTG ato në kohën, ultrazo, gjithçka kanë thonë në mirë, gjithçka në rregull, edhe kur në ora 7 është ndru ndrimi, ka ardhë tjetër ndrim, tjera motra, tjera doktor, krejt tjetër staf, edhe kom prit pak ma shumë pi tyne, edhe i kom pyetën kohën çka me bo që me fillu lindja, se unë s'mu më i ri ma me qëto dhimt. O veç edhe ka ardhë një doktorish, ma ka bo shkëm banjo, edhe ulën shole edhe jepi, edhe në zorë sikur me kry nevojën e madhe, edhe bjen beba në kanal, e ki ma letë, se për ndryshe s'munësh. S'munësh ndryshe me bo. Do me thonë, këto të ka thonë një mjeke specializume, Po, që mjeke. dush me shku në shole. Fiks. Okej, a ja din emrin e njonës prej Jo. mjeke? Kur asnjë doktorish o ardhë ka kontrollu, as u prezentu me thonë, unë jam që kjo, unë që kjo, unë jam për qitë punë, veç janë ndru, janë ardhë, janë ndru, janë ardhë, janë ndru, kur kush s'ka pas naj qasje me të tregu që edhin, më të marrë, me të tregu, me të thonë që është të bëja, se je në e ri, nuk e din që është duhet m'ja bo. Edhe e kanë ditë që është lindja e parë. E kanë ditë, po. Po kjo nuk është veç, edhe veç eksperiencë jemja, krejt që i na konë që ato që qasje e kanë pas. Krejt. E vërtet. Pastaj, kur ke fillu? Pastaj, po, më kanë thonë me shku në banjë, kom shku e kom provu, edhe pse jem tut, se nuk është normale ajo me bo, se e kom bo, se më kanë thonë bone, edhe në qatë moment, mire, qatë do që ti thojsh, e bon.